veșnia, nu ca sfârșit scan. Fiar de vete mi fiar, i se con veți vave. Dar de toi se dar, un metu me picave. Fiar de vete mi fiar, i se con veți vave. Dar de toi se dar, un metu me picave. Ka me të vra ty dashnia, që ta dhash pasher. Fjale vetëm fjale, i se kon veç vave. Dalë toj se dalë, un me ty me pikave. Fjale vetëm fjale, i se kon veç vave. Dalë toj se dalë, un me ty me pikave. Se kon veç lafe. Zakonisht kur anë kohë njerëzit, veç lafe i se kon, kur gjës bone. Edhe, si duket, Sami Aliu e ka bërë këtë këngë të jashtë zakonshme për Drilon Jahdautin, që unë e kam bërë, po që e përshëndesim Drilonin, shumë ka të drejt, edhe aje dhe Sami unë e thonë, hej, ma more këngën. Mirë po këtu ka ndërhynim si ti mirë, e në production, mirë toni, ka thonë s'ka problem, kënoj e si cover, unë e leqë e kënova, po e këputa. E këputa, se kanë një një ja kanë njës, po edhe për në shikus, mund me pa edhe kongën YouTube të Drilioni. E, do t'a bëjmë duet me Drilionin, si t'pranoj Drilioni, këtu është. Jo, si t'bohet, kjo farë loj, kjo farë loj kombinimi, o m'kini mu në mes. Atë unë herë këni e rane. Atëherë i thojnë trio, nuk i thojnë trio, truet. Po se të nuk kongë ti thojsha vetë me veti, pse unë nuk jam këto, abit e vitek nëj, e vokali jam nuk punijet. Mirëma ma Kosovë, mirëma ma Shqiptarë, ku do që të jeni, e nga do që të jeni. Zonja dhe zëtrim që atë të ndëruar mirë, se vini në show, spektaklin tonë dhe të juajin Odeon, ose sa nga ka marë mali. Qof një dhëtim barë, 2021. Ja ku jemi bashkë në këto ditë të ftohta të acarta të janarit. Janari acartë gjithmonë ka paralajmëruar, gjithësisht ka sjellë me vete, për fat e keqë, në gjarje te për të rënda për shqiptarët. Me 11 janar të vitit 1921 i rije, e gjithë familja ime është vrarë në prapashticë. Me përjashtim të gjyshes ime, gjyshes babajtim, apo katër gjyshe se i bjen, lokës hyrë, gjyshitim të ndëruar zotëri Ali Abazit, edhe se i diut, i cili më pas vritet në vitin 1925, në janar, përsëri nga partizant, pushkatohet në Prishtinë. Po kjo nuk ndërlidhet veç me familjen time, pra pashtica, rënja ime, fshati im, vendlindja ime, më bënd që t'jem krenar, gjithmonë, sot e për jetë, me gjith ato sfida, me gjith ato luftra, me gjith ato mbrojtje, me gjith ato sakrifica që i ka bërë. Por 19 janari vitit 1921, për fat keq ka sjell me vete, heq më pak se 1572 viktima në, jo vetëm prapashticë, normalisht edhe në Keqekullë dhe në fshatrat tjera për rreth, historianët, kronikanët, po edhe baba im, edhe Ramadan Brahimi në librin e tyre i kanë pasqyru këto gjëra, mendoj që ka shumë për të zbuluar rreth asaj masakre që llogaritet ndër më të mëdhat, si duket pas holokaustit
deri tek lufta e Bosnjës, në një fshat, me u vra kaq shumë njerëz, brenda 2 ditësh nuk ka ndodhur. Pra njëra nga masakrat më të mëdha e shekullit 20 në fshatin Prapashtic. E që për fatë të mirë këtë vit, me 11 janar të vitit 2021, në 100 vjetorin e kësaj ngjarje të rënd, u vu lapidari që do të gravoj emrat e gjithë të vrarëve, të masakruarve, edhe që do të mbetet një lloj kështjelle ku njerëzit do të shohin të vërtetën absolute të luftës për liri të këti veni, e në kuadrë të krejtë kësaj edhe të prapashticës legendare, që edhe ka dhonë, emra edhe jep, emra edhe kështu. Besoj që në një emision të arshëm, do t'ju kërkoja falje që e filova kështu, por bëhet fjallë vërtet për një ngjarje të madhe, bëhet fjallë edhe për ngjarjen e vendit tim, e fshatit tim, dhe shpresoj që në të ardhmen në një emision do ta kemi njërin nga profesor të nderuar që është marrë shumë me këtë çështje e që sigurisht do ta japim edhe një mini dokumentare kështu me radhë. E kalojmë tek emisioni, edhe një herë vetëm i përgëzojmë gjithë ata për punën që kanë bërë për vendosjen e atij lapidarit. Ecim tutje. Do të kemi shumë çka sonte. Emisioni do të jetë pak më i veçantë, do të kemi musafir shumë të veçantë të nderuar që është hiç më pak se trajneri i klubit të handballit Bayern në München. E do të kemi këngë, muzikë, humor e kështu me radhë. Le të falenderojmë nga zemra ata që janë suportu ju një fuqishëm e mbështetja jonë e mirë që na mbështesin gjithmonë, duke filluar nga Metal Bau që ja jep atë glamorozitetin me punën e tij, pastaj edhe me të gjithë ata që na mbështesin, dhe po ecim tutje me çka? Po ecim tutje me marketing nine. Duke dash me i falenderu të gjitha ta, do me tonë, edhe salonin e ondulimit të Selvete Kodra Trimave, edhe sigurisht firmen e një orë Amerikane Gjovani. Edhe melodia pjekësin që më vesh mu, jena marrë vesh rrishëm, ja u bo reklonë, po s'kom qare pak a vëzhu. Një shkurt, unë po du me shku me marketing e ti, me s'ka po do me shku. Edhe i bukura është se edhe melodia pjekësi vinë nga Gollaku jem. E po, që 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 që